Qudi në dasmën shqiptare, nusja braktis dëndrin aratiset me dajën e ti. Një njërë e aspekt e zakon të ka ndodhë në një fshat shqiptar të Macedonis, kohët e fundit shumë dasma që bëbën nga të rinjë shqiptar ndodhin vetën për letra. Dhe në Gostivar ka ndodhër e njëta gjë me një vajz shqiptare, vajza e emirit e cilës ende nuk është bërë me die, ka i kur ditë në dasmës me dajën e dëndrit, me sa duket nusja është dashuruar me dajen e burrit, por nga nuk ka të reguar Kjo ka qene turpshme për familje në vajzës, të cilët janë larguar kokullur, ndërsa familja djalit nuk i ka ndaluar festimet. Përkundrazi, babai dhe ëndrit i ka shtuar dhe më shumë festimet, pasi ata kanë shpëtuar përfundimisht nga një epacip që do të hynte në familje sinuse. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.